Njëra nga rrugët që të qohë në fshatin Lekaj të njësisë administrative të shalës së fundmi ka marrë emrin e Mirash Prekës, njeriu që konsiderohet si dezidenti i parë gjatë epokës komuniste, i dënuar për veprën agitacion dhe propagandë me 12 vite burgim nga pushteti i kohës, duke vuajtur dënimin në burgun e Spaqit. Vendosja e emrit të rrugës bëri bashkë disa figura dhe personalitete të rëndësishme të zonës, përmes një ceremonie dedikuar Mirash Prekës ku vlerësuan rolin dhe kontributin që ai pati në zonën e Shalës. Jena edhe iki jetë emocionuar, kur e shoh praninë tuaj, keni dhënë punë të hallit të hesapet, një kohë verë, ku njerëzit faktikisht mundsohen me drejt, me sy plazhit, me armë për kujtu babën tonë mas 27 vitesh. Ashtë i njerë respekt për një shumë i madhë, ju falënderojmë nga zemra. Mirash Preka ishte një njeri që ka ditur të bisedoj në çdo mezlis, shumë i shkath, ka pasur të veten, frazologjit dhe tipologjin me të mirë të kurës burimore popullore dhe do më thanë të flisje me Mirashin ishte pak vështirë në qofë se e gasmon në telat ku nuk duhet. Ta nga smoje, ose për ata që e manin vetën shumë filozof të vaj. E falemberes shumë të është emën rrugë që është këtë vënd, sët, që prezat e kujtojnë, e kujtë gjithë shola, e gëzoshin këtë rrugë të rejsi. Mirash Preka kishte lindur të bëjë një intelektual dhe jo për të rritur e lartësuar vetën, por për t'i shërbyer vendit të vetë. Ai dalloi për oratorinë e peshuar, stilin e këndshëm plot gjatëri dhe për thellësinë e mendimit. Megjithatë, edhe pse ka 23 vite që ai ka ndërruar jetë figurë, një herë nuk e mori vlerësimin e merituar.